Një anë pa trafik në rrugët e kryeqytetit amerikan. Ky ishte qëllimi një koalicioni të gjithë grupesh aktiviste me protestën Shutdown DC për të dërguar një mesazh të fuqishëm kundër ngrohjes globale. Kemi provuar lloje të ndryshme protestash, kemi dërguar letra, kemi folur me senatorët dhe kongresmenet, por nuk kemi parë veprime të mjaftueshme. Prandaj po bllokojmë kryeqytetin që ta kuptojnë se sa seriozisht e kemi. Policia vërejti me kujdes protestuesit, disa prej të cilëve përdorën mjete të ndryshme për të tërhequr vëmendjen për kauzën e tyre, përfshi një varkë me vela. Nuk ka patur njoftime për lëndim apo dëme të konsiderueshme, ndërsa janë ndaluar dhjetra protestues. Por kjo nuk i pengoj aktivistët të bëjnë thirrje politikanëve që të bëjnë më shumë për të luftuar ndryshimet klimatike. Kryesisht për lëvizjen tonë, e kemi për detyrë që të kujtojmë njerëzve që ka afrikan-amerikanë në kryeqytet që po vuan çdo ditë nga efektet e ndryshimit të klimës dhe racizmit mjedisor. Njerëzit po mbasin të afërmit të tyre dhe po përballen me sëmundje të rënda çdo ditë. Udhëtarët e kryeqytetit patën reagime të ndryshme për protestën. My opinion on it isn't quite as strong. Duhet vepruar, mendoj si mjedisi duhet pastruar. Është shqetësuese ndotja e qanëve. Do të ishte mirë të shikonim që të bëhet diçka, por duke protestuar. Some action is required. Well, I think it's important, but kauza është rëndësishme, por mendoj se ka një mënyrë më të mirë për ta shprehur. Të gjithë kanë të drejtë të shprehin opinionet e tyre. Protestat në Washington përkuan me fillimin e samitit të Kombeve të Bashkuara për Klimin në New York, në cilën do të marrin pjesë udhëheqës nga rreth 60 vende të botës.